Një sipërfaqe prej 16 hektarë e mbjellë me grurë është përfshirë nga flakët pas ditën e së dielës në fshatin Topoj në Fier. Sipërfaqja në pronësi të një prej kultivuesve më të mëdhenj të grurit në zonë, Milisako, është shkrëmbuar vetëm për pak minuta pasi flakët të favorizuara dhe nga era janë përhapur me shpejtësi duke rrezikuar edhe një stan aty pranë. Në vend ngjarje ka mbërritur menjëherë zjarfiksja, e cila ka bërë të mundur shuarjen e flakëve. Për fermerin Sako, dëmi ekonomik është inkonsiderueshëm, por nuk beson se mund të jetë një zjarvonje e qëllimshme. Është si vajë rreth 16 hektarë. E pa prekur fare, pa pastruar, pa korrë asnjë pam. E përpiu flaka për një orë. Lëndon se fikse policia, zjarfiksja erdhi. Ndoshta kanë trojë çik rrugën, po gjithsesi erdhi. Erdhi po në kohë që zjarfiksja Ajo ikte me vrull tjetë të konë, se ndimon të dhe era, prindë që era eftote dhe ikte me shpesit madhe, të përpinin flakët. Ne ishme shikojnë dhe s'kishin që e bëjnë, nuk që që e bëjnë. Sa dëm ekonomik ju ka sjell juve kjo? Sa dëm ekonomik në shpenzime? Në shpenzime, logoritë 110.000 lek dyllimi ose 11.000 lek dyllimi të reja. Është bërë llogaria, rreth të 20 milion të vjetra. Ka qenë dëm i madh. Nuk e besoj që të jetë vënë në zjarri, sepse e di pse nuk besoj, sepse nuk di që po kalon më. Është bërë. Dhe nuk e besoj që të ketë bërë një dorë. Në qofë që ka bërë një dorë, harra me pas bukuri që ha. Të digër grurit, nuk si ti sot. Ndihim keq. Fermeri Sako këtë sezon ka kultivuar 45 hektarë si përfaqe të mbjellë me grurë, ndërkohë që gruri më cilësor tashmë është shkrumbuar. Sako apelon për të gjithë fermerët kujdes të shtuar gjatë djegjes së hamulloreve, pasi një pakujdesi e vogël mund të shkaktoj dëmet të mëdha.